Radio 1 prezanton Libri i urtësive Ibn bënka El Gjauzie Kër robi dëshmon se jeta e ti dhe e të gjithë njerëzve është vetëm në duart e Allahut I cili bën me to që ka të doj Atëhere, a i nuk ka si të ketë frik dhe shpresë për njerëzve Nuk ka për ti konsideruar ata si mbretër Por si robër të thjeshtë të përullur para Allahut Dhe të nënështruar ndajti në gjith shka kush i dëshmon me fjalë dhe vepra të gjitha këto gjëra, tregon se çdo nevojë të tij e ka lidhur me Zotin, çdo gjë e ka lënë në dorë të tij, dhe kur edhe njerëzit e tjerë dëshmojnë këtë gjë për të, se ai nuk e ndjen nevojën e tyre dhe as i ka varur shpresat tek ata, atëherë me të vërtetë monoteizmi i tij, mbështetja dhe adhurimi i tij ndaj Allahut është i palkundshëm. Prandaj dhe Hudi, profeti i Zotit, i tha popullit të tij: "Ti, Un i vë shpresat tek Allahu, Zoti im dhe Zoti juaj. Nuk ka asnjë krijes të gjallë që ai të mos e ketë mbërthyer pas ballukeve të ballit, ta ketë në sundimin e tij të plot. Nuk ka dyshim që Zoti im është në udhën më të drejtë. Fjala e tij mbi mua vepron vendimi i yt, gjykimi i yt mbi mua është i drejtë, përmban dy elemente. E para, zbatimi i gjykimit të Zotit mbi njeriu, e dyta, lëvdata që Allahu meriton dhe drejtësia e vendimeve të Tij. Allahut i përket pushteti dhe lavdia. Ky është edhe kuptimi i fjalëve të Hudit. Nuk ka asnjë krijesë të gjallë që ai të mos e ketë mbërthyer pas ballukeve të ballit, ta ketë nën sundimin e tij të plot. Dhe më pas tha: Nuk ka dyshim që Zoti im është në udhën më të drejt. E pra, me gjithse a i ka në kontrol gjithshka dhe njerëzit janë në nësundimin dhe pushtetin e ti, a i përsëri është në udhën e drejt, dhe kjo është drejtsia që i karakterizon dhe primet e ti. A i është në udhën e drejt në fjalët e ti, veprat, gjukimin, caktimin, urdrat, ndalesat, shpërblimin dhe ndëshkimin që jebë. Lajmet e Allahut janë të gjithat të vërteta gjykimi i tij në çdo rast është i drejtë. Urdhrat e tij janë vetëm në interes të njeriu. Çdo gjë që ai e ka ndaluar është e dëmshme. Ati që e meriton shpërblimin, ai ja jep me mirësinë dhe mëshirën e tij, dhe ati që e meriton dëshkimin, ai ja jep me drejtësinë dhe urtësinë e tij. Në këtë lutje bë dallim ndërmjet vendimit dhe gjykimit. Zbatimi i caktohet vendimit ndërsa drejtësia gjykimit. Vendimi i Allahut lartësuar përfshin vendimin ligjor fetar dhe vendimin ekzistencial që të dyja llojet zbatohen te njeriu dhe ai është i ndrydhur në të dyja këto vendime. Vendime këto që zbatohen ndaj tij do apo nuk do, por me një ndryshim, pasi vendimi që ka të bëjë me kaderin nuk mund të kthehet, ndërsa vendimi fetar ligjor njeriu mund mos i bindet. Duke qenë se gjykimi është plotësisht i vendimit dhe vjen pas zbatimit të tij, fjalët e lutjes që thon gjykimi yt mbi mua është i drejtë, nën kuptojmë që ky vendim që e plotësove dhe e zbatove mbi robin tënd është i drejtë për ta. Përsa për sa i përket vendimeve të Allahut, ai mund të dojë që ato të zbatohen, por edhe mund mos i zbatojë. Nëse vendimi është fetar, ai është i zbatueshëm te robi e nëse është vendim ekzistencial dhe Allahu e zbaton, atëra i kryhet, në të kundërt ai nuk kryhet. Allahu është ai i cili zbaton atë që ai gjykon, por dikush tjetër mund të gjykojë apo vendos diçka dhe nuk mund ta zbatojë atë. Kështu, Allahu është i vetmi që gjykon dhe zbaton, ndaj dhe vetëm ati i përket gjykimi dhe zbatimi i gjithçkaje. Fjalia gjykimi i yt mbi mua është i drejtë, përmban të gjitha gjykimet e Allahut ndaj robit të vet, siç është shëndeti, sëmundja, pasuria, varfëria, kënaqësia, dhimbja, jeta, vdekja, ndëshkimi, shpërblimi e të tjerë. Allahu i madhruar thotë: "Dhe çfarë do fatkeqësie që ju bie, ajo është vetë se çfarë vetë tuaja e kanë fituar." por kur ndonjë e keqe u bie atyre për shkak të veprave që vetë duart e tyre i kanë kryer më parë, atëherë me të vërtet njëri ju bëhet mos mirë njohës. Gjdo gjukim që Allahu jebë nda e robit, s'ka se si tjetë ndryshe për se i drejt. Dikush mund të pyës dhe të thotë, si pas jush, gjunahet ndodhin me gjukimin dhe caktimin e Zotit, atëre ku që ndronë drejtsia në caktimin e tyre? Pse Zotit duhet i ndëshkoj për atë që a i e ka caktuar të ndodhë? Pa dyshim që kjo pyetje është e rëndësishme dhe vetëm për shkak të saj ka patur një grup i cili pretendonte se drejtësia është gjithçka që ndodh, e ndërsa pa drejtësia është e pamundur të ndodhë. Pa drejtësi sipas këtyre njerëzve do të thotë të veprosh në pronën e dikujt tjetër, e ndërsa Allahu është ai që zotron çdo gjë, ndaj dhe çdo veprimi i ti, tij të krijesat e tij, nuk mund të jetë tjetër vetëm se drejtësi. Ndërsa një grup tjetër thotë Drejtësia e do që Allahu të mos ndëshkoj për atë që ka a i ka gjukuar dhe caktuar. Mirë po, nga kjo të delë si kur Allahu i përqenjë të ndëshkoj për gjunajt që i cakton, atëre nga kjo kuptohet se ato nuk ndodhin me gjukimin dhe caktimin e ti dhe kështu ndëshkimi që a i jep për gjunajt që ofë në këtë botë apo në tjetërn është drejtësi, pasi nuk është a i i cili i ka caktuar ato. Si qijet Për të dyja grupet ka qenë vështirë të pranohen së bashku këto dy koncepte, drejtësia dhe caktimi, kaderi. Si pas tyre, kushdo që pranon kaderin, nuk mund të pranoj drejtësin, dhe kushdo që pranon drejtësin, nuk mund të pranoj kaderin. Në mënyrë të njashme, ata e patën të vështirë që të pranojnë së bashku monoteizmin, të uhidin dhe pranimin e cilësive të Zotit ata nuk mund të apranojnë njësimin e Zotit ndryshe, vetëm se duke më huar cilësit e ti, kështu që monoteizmi i tyre nuk është gjithë tjetër përveç se muhim dhe drejtsia si pas tyre, veç se gënjështrim i kaderit. Pasuesit e sunetit i pranojnë të dyja, kaderin dhe drejtsin. Pa drejtsi do të thotë që të mos vendosësht diçka në vëndin që i takon, si që mund tjetë në dëshkimi njëriut dhe voqëm apo pa gjunahe, gjëtë cilën Allahu e ka mohuar për vetën e ti disa herë në kuran. Allahu i madhuruar, ndonë se lënë humbja të që do dhe ka caktuar të mëkatoj dhe të vijoj, a i që a i do, kjo është drejtësi për këtë njeri, sepse Allahu e ka vendosur humbjen dhe mëkatin në vëndin e merituar. Ska se si tjetë ndryshe, pasi një nga emrat e ti të bukur është i drejti. Gje që do të të thotë, se të gjitha veprimet dhe vendimet e tij janë të drejta dhe me vend. Allahu i ka bërë të qartë rrugët, ka çuar edhe të dërguar, ka zbritur libra, ka larguar pengesat dhe ka mundsuar shkaqet e udhëzimit dhe bindjes me anë të dëgjimit, shikimit dhe logjikës, sepse kjo është drejtësia e tij. Allahu i jep sukses me përkujdesjen e tij atij që do. Kjo është një dëshirë dhe privilegj i tij që ja bën kujt të dojë. Allahu poshtron shtron atë që nuk e meriton suksesin dhe privilegjin e ti dhe a i e ka lën vetëm këtë njeri. Allahu në vetë vete nuk dëshiron që ti japë ati sukses, ndaj dhe nuk e privilegjon atë, por ama nuk ja privon ati dretësin e ti. Kjo ndahet në dy loje. E para, mos u dhëzimi i ti vjen si rezultati i largimit dhe indiferences vetë njeri u ndaj zotit, dhenjes për parsia tyre që nuk i binden Zotit, harimit, mos përmendjes dhe mos mirënjohjes ndaj Zotit. Të gjitha këto dhe të tjera bëjnë që njeriu ta meritoj braktisjen nga anaj Allahut. E dyta, Allahu nuk dëshiron që nga filimi që a i të udhëzohet, sepse e një mirë këtë njeri që nuk është i përshtatëshëm për ta, nuk do të ja di vlerën dhe mirësin udhëzimit dhe asë nuk do të jetë mirënjohes ndaj ti për këtë gjë. E i nuk e dëshiron një gjithë tjilë, Ndaj dhe Allahu duke e njohur mirë nuk ja dëshiron u vëzimin si që thot i madhëruari. Kështu ne i kemi provuar disa prej tyre me disa të tjerë, që të mund të thonë, a këta janë që Allahu i ndimon dhe usiel mirësi? A ma zvalë nuk i di më mirë Allahu ata që janë falenderuës? Po të dinte Allahu ndë një të mirë të kata, pa që a i do t'i kishtë bërë ata të dëgjojnë, por edhe si kur a i t'i kishtë bërë ata të dëgjojnën, ata prapë vetëm se do ishin lërguar e do të këtheshin për sëri e ke gabuara. Kur Allahu i gjukon këta njerës me humbje dhe më kjo është vetë drejtsia, ashtu si shgjukohet për gjarëprin që të vritet, për akrepin dhe qenin e tërbuar, dhe kjo është drejtsi për të, me gjithse i këtë cilësi të dëmshme e ka të kriuar, Për më tepër rreth kësaj teme kam folur në librin mbi Kaderin. E rëndësishme është se fjala e profetit, paqja qof mbi të, mbi mua vepron vendimi i yt, gjykimi i yt mbi mua është i drejtë, u kundërvihet të dyja grupeve.